Me siguri po, pasi që sistemi është ai që nuk ju ofron trive një të ardhme ose një diçka që ata me ndje vetën të sigurt edhe me vlerë, kështu që kërkojnë rrugë tjera. Skena politike që po iken, unë po të regoj që. Po mendoj kështu që këtu jenë të i botë gjithë politikajt. Ta jenë bo milionerë, poplin rrugë, që që e maspohari qytetin këtu, sheshin, vetëm njëllëse. Rinia, ma, së mund të i bonë këta qeveritarë. Vojnash, kriminellës. Mas lufte, ashtë edhe një faj i populatës që kemi pritë shumë, kemi mendua si dalim liri, do të ndodhë mrekullia, nështë ashtë një logaritje jo fort e mirë, po edhe kështu se ka pritë kërkush. Për fat kesh, ashtë shumë e degradume, edhe për fat kesh, prape për serisht, po shkon veç në degradim e sipër, sa do që ne si qytetare tjera duhet ta dim që e vashtu edhe kështu, në këtu në Kosovë kemi trashegua, që ka kemi trashegua edhe shumë let e kalaj nuk do të regulohet të gjendja, po pritja u konë që gjithë shka të shkoj marë. Shkohet ka projektet, në renditet jenë projektet e zhvillimit, edhe të mereme me probleme jo veç të bëjësis, po dhe të industrisë, edhe të ndërtimit, e jo veç dhe rrugës një ndërtuve, po edhe aty bile dihet përshka të tendereve e tjera, kështu edhe të mëzdit ku me i qua atë bëgjet shkret, dvagën të mirë që a kemi, edhe sigurisht që edhe kjo ndikon, po kisha me apeluat të gjithë qytetarët që edhe po të vi tash. Sa do që të kishar mas lufte një skenë tjetër politike, e kam dëgju një tri që pak thonë, kur e pëtë shumë vetë vetën se qka u bo në këtë vend, për ka që vjetë ashtë vjetë, ka pas thonë. Veq e di një sen që shumë shonë që e më hu, se elita jo në politike nuk po lufton me dalë të problemi qendror, që është villimi në Kosovës, po lufton kush me marë pushtetin. Edhe ajo u bo sot jetike, veç kush me ka pushtetin, edhe kjo anë përshqecim, po nga pebi në kom të njerëzi që përshëndrohet që dhe na populata tash e kemi një farë pavarësie, një falirie tjere, punojmë, gjallnojmë, edhe letë më stanshojmë venë në tjere. Falëndirë.